Dritare të kësaj shtëpije në Ferizaj, por edhe të objekteve tjera porret, nuk hapen tash e 2 vjet. Kret kjo për shkak të kundërmimit nga ujrat e zeza i cili po deporton edhe në hapsirat e brendshme. Kjo situatë është bërë padurueshme për banorët e rrugës Adem Demaçi. Dhe kje probleme e kanalizim qyshe që 2 vite. Te demet ditë në sëtë me asku s'ka morë kërfar masa për rëgullimin e këti kanalizimi. Që kam pitë nuk di. Nuk kemi vetë mune, ka plët qytetarë që jënë këtu, që i kanë shpjet o ofërneve, këtë kanë probleme. Ujët e zeza në katastrof, era në myti edhe për gjësë kanë bo. Por goti që 2 vjet që shto është. Përveç banorëve në hall me kanalizimin janë edhe bizneset për të cilat problemi thellohet kur moti është në shi. Jemi duke u dëmtuar çdo ditë më shumë, sidomos kur bie shi, me ujrat zeza sepse kemi depon këtu ku është domthon, e kemi logjistikën. Ujrat e zeza kanë plasar që bien shi neve na futën mbrenda. E kret këtu telazhe të këtyre ferizajasëve erdhën pas shtrimit të kësaj rruge, ku kompania që kreu punimet mbylli pusetat. Për punën që u krye keq, Ministria e Infrastrukturës në një përgjigje për Klan Kosovën tha se mori masa. Për shkak të papërgjithshmërisë së kryerjes së punimeve, ne kemi shkëput kontratën me operatorin ekonomik që e ka pas në të kaluarën kontratën. Dhe kemi fillu me njëherë procedurën për me shkru kontratën e re. Në datën 30 është hapja ofertave. Durmishi bëri të ditur që brenda një muaj do të kenë kontratën e re.